E kap Kmshien te dera e shtëpisë, i riu nga Fieri, su beson syve kur sheh se çfarë po bënte ajo. Një qytetar nga Fieri ka bërë një denoncim ku sipas tij një grua bënte rite satanike përpara derës së banesës ku ai jeton. Qytetari në një mesazh të postuar në mediat online shkruan se gruaja ka vendosur në derën e shtëpisë së tij sende të ndryshme të cilat dihet se përdoren për magji. Ai ka treguar se ka kapur gruan mat në momentin kur ajo po vendoste sendet në derë që sipas tij janë rite satanike. Unë që po ju shkruaj jam një qytetar nga Fieri dhe dua të demaskoj një person të cilin e kam kapur sot në orën 15:40 përpara derës së shtëpisë time ku banoj, duke e ripërsëritur veprime sataniste për mua dhe familjen. Kjo është Lumturin Albani nga Fieri dhe i them publikisht që të mos marri guximin, të afrohet, përndryshe do e dërgojmë çështje në polici. Po ju dërgojmë me foto disa nga gjërat që kjo shtriga ka hedhur dhe foton e kapjes. Ju lutem publikojeni dhe anonim. Faleminderit dhe Zoti ju ruajt nga këto njerëz, shkruan qytetari. Ky denoncim vjen pak javë më parë, pasi në Tiranë u zbuluar dhe një familje që mbante vajzën të vdekur prej 15 muajsh. Për këtë ngjarje dyshohet se familja ishte pjesë e juvajt. Familja Josifi prej ditësh ka qenë në qendër të mediave pasi tronditi mbar opinionin publik dhe dyshimet janë se 92 vajzat kishin kryerite satanike.